Po, që ka qenë kënga më e madhe kjo. Ku i shifsha ato? Mirë, është, është më betyre, po nga rrugë. Afër këtu, po shumë probleme. Për këtë jam duke folur. Banor, kujdes mikrofonin. Për këtë jam duke folur. Qa po thoni, ora, mon, se me kë e ka? Ti interpreton ti gjërat është puna jote. Po s'po di qa po themi. Jo, unë them siç e them unë, e di unë siç e them. Ti thua siç e kupton ti dhe si do të interpretosh ti. Sa na erdhe ti, o vlla, fillon to lojna, tani, mos je ti ai që i bo këto? Unë jam Kristi. Po dikush E jeti. njohëm që u gëzum. Se po shpall, po shpall, po shpall e këtu. Dhe jam Kristi, pra, më pyete kush je. Më pyete kush je. Më pyete kush je. Pa mirë, unë e di atë që s'ke s'do t'i përgjigje, pra. Këto na bozi tip tash. Ecë vlla ik fli gjumë aty që shke fjetur për gjumë? ditën Kush je ti? Kush je Fle gjumë kur du unë, o vlla. Kush je ti? Ik fli gjumë pra. Po s'du më fle kur Ik du fli unë, gjumë. o vlla. Shko fle ti. Si ç'ke bë gjithë kohën. Shumë mirë. Do të marrë leje ti unë. Ha? Atë që ke bë mo. Do Atë të marrë që ke leje ty. bërë. Do të marrë leje ty. Po të them çka ke bë. Do të marrë dhe ik leje bëj ty. prap. Po të them çka ke bë dhe Do ik të marrë bëj leje prap. ty. Po të them çka ke bë dhe ik bëj prap. S'marrë Çka leje ke ty bërë më gjithë prapë, këtë se s'ka marrë këtë unë. ditë. Bëj po të them çka ke bërë Dëgjove dhe ik çfarë bëj thashë. prap. S'ka marrë këtë ty. Po të them çka ke bë S'kam dhe ik marrë ke boje ty. prap. As ke shans vish dhe mua, mos fry mua tymin. Mos më fry mua tymin. Pesheleti, o vlla, po hikan. Pesheleti.